Mirë, tani do të shkojmë në një lidhje direkte me gazetarin ton Ardit Hoxha, i cili ndodhet në ambjendet e Partisë Demokratike. Të përshëndes, Ardit. Si që është paralajmëruar, sot në orën 20, pritet të ndodhe dhe protesta e thirrur nga Partia Demokratike. Çfarë pritet, si është situata para protestës fillimisht? Po në fakt ora në 20 është orari zyrtar i lajmëruar nga organizatorët e protestës Partia Demokratike për tubimin e sotëm, i cili është i dyti në fakt për këtë vit, pas asaj të datës 20 shkurt, por ndryshon një element ose një detaj se këtë herë Partia Demokratike e drejtuar nga zoti Berisha ka marrë dhe vulën e siklën zyrtare që prej datës 11 qershor të këtij viti. Janë disa detaje në fakt që kemi mundur të zbulojmë për protestën e ditës së sotme. Kryesisht do të jenë folës të profesioneve të ndryshme dhe jo figurat larta drejtuese të Partisë Demokratike, sigurisht me përjashtim të zotit Berisha, i cili edhe në protestën e sotme, ashtu si kurse ka bërë në protestën e datës 20 shkurt, do të drejtohet qytetarve dhe mbështetësve të cilët do të dalin në shesh përmes platformave online, pra në një fjalim që do e mbaj nga banesa e tij. Ndërkohë, sa i takon folësve të tjerë, ata i përkasin fushave të ndryshme dhe departamenteve të cilat janë në funksion në Partinë Demokratike dhe janë, po themi, si përcjellës të disa prej mesazheve kryesore dhe arsyeve kryesore për cilat e thret opozita këtë protest sot, me duke nisur që nga problemet ekonomike, aferat e ndryshme korruptive për cilat akuzohet majoranca socialiste dhe kërkesa kryesore sigurisht e kësaj proteste që ka të bëj me quarin e vendit drejt një qeverie teknike e cila do tjetë një qeveri që do të kujdeset për procesin zgjedhor, pra të pranverës arshme. Gjithashtu, një tjetër kërkes jo në pak e rëndësishme në fakt që pritet të artikulohet në protestën e sotme, ka të bëj edhe me atë për lirimin e zotit Berisha, duke e cilësuar qëndrimin e ti në arrest shtëpie në banes prej afro 6 muaj shtashmë, si të pa drejt, të pa argumentuar në prova, të pa mbështetur në prova dhe krejtësisht abuziv. Kjo është e takon protestës, e cila, si kurse e thash, Ledio, pritet nisë rreth orës 20, edhe pse duhet theksuar që temperaturat ekstremisht larta ditën e sotme mund të bëjnë që të shtyhet akoma edhe më në mbrëmje protesta e sotme ose fillimi i zyrtarisë saj, dhe si pas të gjitha gjasave dhe informacioneve që kemi të paktën deri tani, pritet të zgjas rreth 2 orë. Edhe një pyetje tjetër do doja të bëj, Ardit, sa i përket pritshmërive që ka Partia Demokratike për numrin e protestuesve. Pritet tjetë i lartë, ka qytetarë që do të vinë nga qytetet e tjera, si që thate edhe ju, mund të ndikoj përveç sezonit turistik, po edhe temperaturat e larta. Sigurisht, duke qenë se është një protest kombëtare, klasifikohet e tillë, pra kërkohet dhe thirrën demokratët në të gjitha bashkitë e vendit, pritshmëritë e Partisë Demokratike janë që të jetë një protest masive, por kushtet e jo të favorshme të motit, temperaturat mjaft të larta, por gjithashtu dhe sezoni turistik, pasi jemi në kulmin e sezonit turistik, nuk janë shenja që, po themi, në favorizojnë një pjesëmarrje masive në protestën e sotme, gjithsesi mbetet për të parë nëse ajo do i arrijë shifrat e dy protestave më masive që ka organizuar Partia Demokratike që nga momenti që është rikthyer zoti Berisha. Ajo e datës 7 korrik 2022 dhe protesta e 20 shkurtit e këtij viti, të cilat janë regjistruar si po themi dy tubime dhe dy manifestime më të mëdha që nga momenti kur zoti Berisha nisi foltoren e tij për rithemelimin e Partisë Demokratike në vjeshtën e vitit 2021. Ashtu si shka për me dije edhe policia, në mbarvajtjen e kësaj proteste do t'jen të angazhuar më shumë se 1000 forca policie. A pritet të ketë skenare, le të themi, gjithmonë hipotetikisht të dhunshme në këtë protest, apo do t'jetë gjithçka e qetë vetëm me fjalime dhe më pas si që ka ndodhur shpesh njerëzit shpërndajnë? Po, në fakt, Ledi, se takon masave të marra nga policia, të paktën informacionet që unë kam për këtë pjesë, bëhet me dije që janë masat standard që marrin uniformat e policisë së shtetit, që nga rrethimi i perimetrit gjithë godinës së kryeministrisë apo edhe kryesisë së kuvendit,
Ndërkohë sa i takon organizatorëve, sigurisht nuk ka indicia po të dhëna të drejtanishme që mund të ketë akte dhune, gjithsesi nuk duhet përjashtuar nëse në momentet e caktuara shkaktohen tensione për arsye të ndryshme mes protestuesve dhe efektive të policisë së shtetit, ashtu sikurse pam në fakt në datën 20 shkurt ku përgjatë gjithë kohës protesta ishte e qetë, vetëm në disa momente tensionimi mes disa protestuesve dhe përdorimi i gazit apo i ujit për të shpërndar protestuesit nga policia bëri që për disa momente protesta dhe të tensionohej dhe të kishte përplasje mes qytetarëve dhe efektive të policisë së shtetit. Ardit, falenderoj për raportimin.